këtë komunikim me mediat nuk isha ndërmend ta bëja sot, sepse mbasi ka marrë dje materialin nga gjykata e vendimit të masës sigurisë për mua, prej 167 faqesh, duhet që ta lexoja me vëmendje. Nuk mund të them që isha shumë e qetë mendërisht dhe shpirtërisht për ta lexuar me detaje, sepse do të gënjeja. Por duke e parë me atë përqindje të asimilimit e cila më ndihmonte për të kuptuar se çfarë ndodh të vërtetë. Edhe pse në thirrjen time që kam pasur në SPAK, të gjitha pyetjet që më janë bërë kanë pas lidhje me kallëzimin penal të Erion Veliajt. Jam shumë e fyer që SPAK-u gënjen në deklaratën e tyre ku thot 106.000 euro operacione. Të ndëruar gazetar, të ndëruar qytetar. Në moshën 6 vjeç fëmia im është operuar dhe mjekët i kanë thënë një javë jetë nëse nuk bësh të ndërhyrja. Ka bërë dhe dy operacione të tjera, po përsëri. Një në 2013, një në 2015, fillimi 2016, dhe një ka bërë para një viti e gjysë që është hapë nga maja fytit deri në fund të barakut. Ka bërë dhe Ilir Meta një operacion, shëndetësor, në 2013, që nuk e ka paguar Ilir Meta, ka paguar unë, kesh, dhe nuk e di Ilir Meta se sa ka kushtuar. Dhe për parantes, po ju them për çdo gjë që flitet aty, Ilir Meta nuk ka paguar asnjëherë në jetë të vet asnjë shishe ujë. Sepse është i personazh, të cilit ju e dini shumë mirë, që edhe sot po ta pyes se sa kushton shishe ujë në dyqan, nuk e di. Kam paguar unë çdo gjë dhe çdo transaksion në shkollat e fëmijëve të mi. Kam paguar unë çdo gjë dritat ujin. Kam qenë unë ajo që kam marrë dhe rrogën e Ilir Metës në bank. Ilir Meta është marrë vetëm me politik. Është marrë me politik të madhe, liberalizim në vizave, integrimin evropian, reforma në drejtësi, të më thënë dhe gjithë këto muhabete që ne ku jemi sot, që për hirë vërtetës, janë mundime që kanë vajtur kotë se ne vetëm demokracisë kemi këtu sot. Të më falje shumë Matilda Makoçi, Gregor Rama dhe Edi Rama. A e ka deklaruar Edi Rama operacionin e fëmijës vetë, kur e ka pasë të smurë me kancer, kush e ka paguar, ku e ka bërë, dhe si e ka bërë. A e ka hetuar SPAK-u këtë gjë? A do për i deklarat Altin Dumani, Sotir Klapi dhe Arben Kraja për hetimin e shërimit të djalit e Edi Ramës? Nxjerr SPAK-u faturën 1800 euro të heqjes një lipome të fëmisë tim? Nxjerr SPAK-u faturën e heqjes së qafës mitrës që kisha unë me kancer dhe e thot si operacion? Për t'i dhënë ushqim medjave të Edi Ramës dhe të Erion Velis për operacione plastike? Nuk kam bërë asnjë operacion plastik, se po të kisha bërë, do kisha turp, ta thoja. Kam bërë një mbajtje të vetes time si grua, si vajzë, si gjitha gratë, edhe burrat shqiptarë sot. Se po të shikosh më shumë i heqin vetë latë qunat se sa gratë sotë.